Lëret e treta botërore të mundjes ka nisur në pallatin e sportit Aslan Rusi. Rreth 250 sportist nga ekipe dhe shtete të ndryshme të botës kanë mbushur një prej sallave të Aslan Rusit. Sportistët do të masin forcat në 5 disiplina të ndryshme të mundjes. Në këto lëra janë programuar edhe disiplinat e grappling, belt wrestling dhe beach wrestling që do të zhvillohet në qytetin e Durrësit. Presidenti i Federatës Botërore të Mundjes, Rafael Martinetti, u ka uruar të gjithë pjesëmarrësve fat duke evidentuar rëndësinë e një evenimenti të tillë që zhvillohet për herë të parë në Shqipëri. Ceremonia e hapjes së lërave është konceptuar në formën e një spektakli ku të pranishmit kanë patur mundësinë të njihen me një pjesë të kulturës shqiptare. Më pas kanë nisur edhe ndeshjet. Edhe pse janë disiplina të reja, mundësat shqiptar pretendojnë medalje. Veç pallatit të sportit Aslan Rusi, një pjesë e garave do të zhvillohet në plazhin e Durrësit.